Barba Vieja. Orhan, a pe njeh ti? Al Capone. Ti pëlqoj, po. Bekim, a u lodhe? Wow, Bekim. Jo. Beka, po pin diçka? Jo, Allah, kësi hovi po pin ti pej meje, Bekim. Ha? Sot e tutje, ki me pi ti pej meje. Ja, që Tu pi ashtu. A, po, a? Po. Qitni Bekimit me pi qka ti duj, loçka e zemrës. Come on! Pak më lehtë. Orhan, mama që cigare. Bekim, maj që cigare. E, more Orhan kusherini, more Orhan kusherini. A do me dit, të kujna e shtë tesha. Edhe pak më lehtë. Marshal Tita, herën e mromë, kërë ka vizitu Kosovën, i ka pas vesh, më thonë. Dhe atë herë Kosova e murë të purzën. Po veç edhe Tita e murë të punë. Da, more, ku je ti tash? Ku dhe i tash? Dy ditë në shpi mshel jem konë. Se dy ditë në shpi mshel? Pse dy ditë në shpi mshel? Shtash të kallzoj pse dy ditë në shpi mshel. Ju lutem një të dhimbshme. Oh, Orhan Zeza, dy ditë plota dhe dy net plota të njeh pare me Lami. Lami shprazge thos, sa që mëjke. Krejt 500 Orhan. Nuk e di një shfar gazepi është me njeh pare. Pa parja po e prishke njerin, Orhan. Nuk po ta sjell ke lumturi. Ja! Orhan. Bekim, që dalim ulem unë e ti si bosat e bëjmë në i shalta Trump. Hajde. Jo, mama, shalta Trump, po bën me Orhanin se Bekimi nuk ka kohë trusti aty për. Që qitë ma një kafe. Ose jo kafe, aty shka pimit tëna. Hajde, kafe. Fikrim, E, a po t'jem zet? Po më nxet plasa. Heke pak. Jo s'pe heke se s'pa du me ullë autoritetin. Fikrim, E, duar të knej mëse pa babën. ma let pak, ma let pak. Mëse pa babën të orë të knej. Babën e konja. Prindin avnin. Jo, be që ma kujtove. Hajde çka dhimbshëm të lutem. Edhe hor jam buar ha që 2 muj ditë se kom po. Marre për mu. Një me qysh është ai? Zehër. Zehër, qësi, qësi. Zehër, pas të kundër vëndaj sa, po. Zehër e ke bo ti me lamin ton, e kalje. Unë me lomin tem, pse a thu, përe, jo, s'po më kujtoj ka nej. Që zemër boft mirë. Zemër faleminderit. Edhe zemër, fol me Orhanin edhe me babën e vet. Me folë. Se më kanë ra, Ku ne kanë robe këta? Më kanë ra në qafë për e. E, më Orhan burri, ti me i ra fem, po nëse ke pas as tradit femna, nuk e ra, po morët kuft. O, jo, be zemër, jo, s'më kanë ra që shpo menon ti se s'guxon kërkush me më ra mu. Çante? Po po më bojmë presion zemër për shkak tokës që e ke shit edhe shtëpisë. Se që ka lidhje toka dhe shtëpia që kom shitur e që ka lidhje me ta? Ka lidhje fekalje kosën që ato kem hise, edhe une, edhe baba jem, edhe nalja muzikse. Vesh në mesë ma shpërtheve, nalja ata ta të flaut se më këpute. Çka? Mesi asoj flaute, e dini kush ju ka pagu? O, nale po të thëmë se më plase. E, a di çka? Një me, po. Haj shkoni prej shtëpie, shihem nesër para kuvendit se i presim do njohje të reja. Mos t'ju mes, mos t'ju mes. Merri shtu. Hajde, ju lutem shihem, faleminderit shumë.